syri kartër të është një vend turistik shumë i bukur që ndodhët në fshatin Muzin të rethit të Delvinës pa në rrugës nacionalet Delvin-Gjirokastër. Është një pikë shumë pitoreske, ku nga një burimi kartër atje del një ujë kristal. Nga thelësia e burimit ujë merë në gjyre në kartër në në rezet e djelit. Është burimi mëj madhë dhe mëj interesant dër 18 burimit që shpërthejnë rëzmaleve të gjëra. Thelësia e ti është te për madhe dhe arrinë dhe në 45 metra thelësi. Burimi lumit të Bistricës që përshkon një pjesë të jugut të Shqipërisë i shëmbëllën vërtet si një syri madhë rumbullak me diametër afro 10 metra. Si pas legendës, në ato zona sundon të një kuqedër, një krejës madhështore që rëmben të vajzat, dalë të ujnë dhe uakishte bërte të vështirë jetën banorve. Dresa me në fund e vranë dhe kur vranë nga syri, dragojt buroj kjo uj i kuluar që vazhdon të rjedh të poshtë në formën e lumit të Bistricës, duke ju shqyër aty pare një bimësi të rallë për nga dendësia dhe forca dhe duke dhënë dhe me te i dritën që ndryqon qytetet dhe fshatrat e jugut. Syri kaldë këtu është një perlë, një bukuri e rallë që e ka falë natyra këti vendi këtu, edhe këtu vinë atër vendet e botës, vinë turist të huaj nga bukuri e rallë që ka syri kaldë këtu. Pra ne që është me gjithmend një vend i bukur për të argëtuar e për të vizituar, si nga shqiptarët edhe nga tuajt. Shteti nuk i ka përreklamim, po do t'i bej, si që është një vend me gjithmend një bukuri e rallë, që po t'i përreklamim këto vinë në tërë vendet e botës, në Evropa edhe në tërë vendet e botës. Pra ne duhet një reklamim në qeveria dhe një investim akoma më i mirë e më bukur. Një draguar që ndalë ujnë dhe rëmben vajzët është i urryer, kurse fakti që syri këtij dragoj të vrarë shëndrohet në burim jete, si kur të që orienton emocionalisht duke shkrirën të vetmet në të mirën dhe të keqen. Me që thatë kuptimi kësaj legende si shumë të tjerave të njëshme me dragua është i qartë. Ajo simbolizon për pjekjen e njeriut për të mposhtur të keqen apo forcat e verbrat të natyres për t'i hapë rrugë jetës dhe për varsin e ti prej natyres. Syri kartër dhe gjithçka për rreth ti është tamam si një shtempull natyror që i kushtohet misterit jetës, luftës së njeriut për të mposhtur natyrën dhe njerësh pa ndashmërinë e tij ndaj saj. Syri kartër tani ka dhe shumë legjenda të cilat edhe i krijojnë kryesisht shtrinjë të dashuruar apo dhe vetë fakti asaj bukurie që krijon faktin sa tje kartërsia që do të thotë pastërtia aty uji krijon legjendën e qiltërsisë së zemrës për të gjithë ata që vizitojnë mbeten shumë të kënaqur me bukurinë që ofron dhe me faktin se atje tashmë mund të fluturoj mendja në këto legjenda sikurse në shumë syrësh që i ka Shqipëria, por që i ka dhe vetë Kosova.